Já estou transmitido. Me transmitim që njoni ka hitë në Khalifja edhe i ka tregu një tregim të çuditsh. Thot jam konë në kinë. Në kinë. Të je gjogjët dhe me gjogjët, ju e dinë, në kinë. Thot edhe kam hitë një mbret. Ishte shurdhu. Mbret i zbonin. Edhe më rastit takone me ta, po çantë. Edhe pse qanë të mret, kines, je gjuq me gjuq. Je gjuq me gjuq, ka anë se a shurdu. E pyta ta dhe i thënë, pse po qanë? Pse i shurdu, që qisha shef? Tha s'po qaj për veshin tem, po qaj se atinve që i bat pa drejtësi i venë në kohët se ni. Mushrik, jo musliman. Po flasë për ata që sa muzlibar. Po kanë për çkak se ku dvej dhe njoni ju ka bon zullon, ma para qetë ankesën e ti, unë se ni. Ama do me thonë që aja dorëzu, që unë s'po ni edhe tamam, se ne e pak më me nadhëra, dishka shka thojnë, kenë arsije për Allah. Lejnë qafën e hoqës. Aje pafë qafë. Ja, kinezis kishtë e thonë qështu. Kinezi, zërib vendim, qeveritar. Tho gjdo kush që ju ka bon diçka pa drejtësi, le dëveshët me teshat kuqe. Gjdo kush që i bon pa drejtësi, veshët me teshat kuqe. Edhe për gjdo ditë mëngjes e ble një elefant kinezi hi pa gjej këshirë, kej që ka me teshat kuqe e din se ju ka bon pa drejtësi. E ka gjithë një mjetë që ka mundësi me izbolu njerës të cilët ju ka bon pa drejtësi, a ti ju ka dhonë posti që ati që ju ka bon pa drejtësi mi dalë në kra. Dhe ki njeri, kur vend të Khalifja, thot, kinezi si kinez, mushriki si mushrik, po përpiqe që mos me lon zullum qeverin e ti. Ndërsa ti Khalife muslimanëve, Allahu ti ka dhon në veshët që ndëgjon dhe mas murit, s'ka ke s'ke koti ndëgjojsh ankesat e ati që i bon zullum, a nuk është që rahmeti jëtë që ja te kalon të gjithë mëshirës e qërëve? A nuk është kjo rast që të mormi në mësim dhe të jemi nga ato të cilët indëgjojmë ankeset e viktimave? Ankeset e atinë që i bojë pëtërisi? Nëse kinezi e gjithë mënirë, ti s'ke mundësi me gjithë një ditë, më ullë me ato, me kajtë a i dertin a i që ju ka bojë zullumë, a nuk e din se del para Allahut dhe Allahut ka bon ti e ndërmjetësues mes Allahut dhe krijesës. Dhe Allahut i ka dhon kompetenca. Para të kërër njoni të arru në rëshidi, njoni për i djetarëve, tha ma jep një këshidi. Tha në dëgjo, ja e mirë rëmëminin. O prisi musliman, Allahut ka bon rojtar të dera gjenemit. Allahut? Të ka bon rëjtarë të dera gjenemi. Gjdo kush që të nëton t'i e gjenem, e ki e për të tirë me përzonë. Dhe t'i ka donë kompetencët, t'a kalon në burgin. Eshti në burg, mos t'i e gjenem. S'fal namaz, eshti në burg, jam sër namaz. Jo, eshti në burg, del drogiraq. Pa eshti në burg, edukon, e mësor. Mërveshje. A që në burgat e tona me më mshku, o gjallarë, të gjë me vizitu, me eduku, me mësu. Mo, më s'folë me shumë a i modhi, a la, se ka pa të arsishmë. Se ato mrena që janë, në dalin ma hajna se kanë hinë. Hajnë ka hinë? A super hajnë delë. Për shka? Për shka kështë? Shqipëria, alhamdulillah, lejtë i tanë të tilët, shumë mas neve, së më po gjejnë o gjallarë mi qumë burkë që atinë mi apërcil fjallën Allah. Mi thonë kjo është haram. Dukurit negativ. Ndërsa ka e ma është mardheshja e nëshkruar, a ma është vinë të valim. Se ki i madhi jonë, ala se ka pa të arsyshmë. Ala. Lehen. Në të jetë e biznisi njera, këpëton, e pas taj do me thonë që e shohë bina kuna është arsyshmë. Pra du dhe të ndërshëm, ka nevoj dikush i cili shiqon ato me zinë rahmet. Ja përcel fjallë të Allahut. Eshtin burg, tha, edukon e mëson e ban njëri e qëtë jashtë.
mosi e në gjenem. Ta Apollonia është ma I rebeluar. Insiston me ra në gjenem. Ta Allahu ta ka dhënë thupërën. Kam gjiku. E nëse a I shkel kejt normat, tha kjo është ilaci I fundit ta ka dhënë shpatët. Shpatën, kam gjikun. Burgën, ti ka dhënë tije që mirujt njerëz mos me ra në gjenem. E jo me thupër, me burg dhe me kam gjik mi qu njërë gjenë. Kjo të tira qeveritarë, kjo të gjyra khalifë. Pra ati ma shekhu islamin I tejmija thonë, Allahu e banë të mbijetoj, një shtetë jo musliman, nëse mbizotron drejtësijën. Dhe nuk e banë Allahu të mbizotron një shtetë islam, nëse ka pa drejtësijë dhe zullum në ta. Djetarë, në shtetin islam, Në shoqërinë islame janë shtiva. Se ato vdesin dhe shkojnë, I qelet aftoban I bëhat shejtonit. Për këtë arsye s'ka gëzim më të madh për shejtonin dhe manifestim më të madh se sa vdekja e dietarëve. Thonë Abdullah Mesudi, vdekja e një dietarit na thulme fiddin. Thulme do të thonë një çame, një krisme, një plasme në fe. Nuk e zaventson ata asgjë deri në ditën e kiametit. Me vdek një ibadet gji nuk e gëzon sa me vdek një dietar.